have here a few words for Marta. Dhe tani dëshiroj të them pak fjalë për Martën. In less than 2 weeks Për këtë zonjë e cila completed her first year më pak se 2 javë do të ketë mbushur vitin e saj të parë si komisionerja jonë për zgjerimin. Dhe në fakt ky fillim i Martës duket sikur ndodhi vetëm dje dhe jo sepse koha fluturon, sepse më besoni që sa më shumë plakemi, aq më shpejt fluturon koha, apo jo, Federica? Por për faktin sepse këto muaj Marta na i ka mbushur me lëvizje, me rezultate dhe duhet ta them edhe me një entuziazëm i cili deri vonë besoja se Brukseli e kishte humbur, varrosur dhe që nuk do të kishte shans që të rigjendej. Dje ama Shqipëria hapi pesë kapitujt e fundit të negociatave, 28 prej tyre nën drejtimin e Martës.